Zbritja e forcave speciale në terren si Renea dhe ndërhyrja e shpejtë ka kapur në qytetet e vendit, rrugët kryesore dhe ato urbane, 21 persona me precedent penal. Në 73 postbloqet e vendit janë sekuestruar po ashtu 2 armë zjarri, 12 kg kanabis, si edhe municione luftarake. Report Televizion ka siguruar pamje nga kontrollet e 48 orëve në vend gjatë ditës së natës dhe rezultatet kanë treguar se në rrugë qarkullojnë nga personat armatosur e deri tek narkotrafikantët. Pjesë e kontrolleve ishin edhe banese njësi shërbimi, ndërsa të arrestuar ka edhe nga zonat e thella të Vlorës dhe Peqinit për armbajtje pa leje. Ndër të arrestuarit janë edhe 7 të aratisur për vepra penale të kryera më herët dhe 4 të tjerë janë proceduar penalisht. 51 persona janë shoqëruar në komisariate për verifikime dhe më pas janë lënë të lirë. Në Peqin, shërbimet e policisë kanë kapur dhe vënë në prangë 63-vjeçarin me inicialet AG, banues në fshatin Përparim, të cilit në automjetin tip BMW, me të cilin qarkullonte, ju gjet një armë zjarri pistolet tip TT, 3 krohëra dhe 21 fishek. Në Vlorë, gjatë kontrolleve në banesa dhe ambiente, në zbatim të planit të masave, u kap dhe u arrestuar në flagrancë 63-vjeçarin me inicialet YS. Pasi gjatë kontrollit në banesë, policia gjeti 12 kg lëndë narkotike dhe disa kubik bim të dyshuara kanabis sativa. Në kërkim për armë pa leje të gjetur në banesë është shpallur 51 vjeçari nga Vlora, pasi në fshatin Velç në banesën e tij u gjet një armë gjysmë automatike. Në Elbasan, këto postbloqe kanë mundur që të kapin edhe 41 vjeçarin Gentian Mino në kërkim për një plagosje të tre fish të ndodhur në vitin 2019. Kryeqytetës ka patur personat armatosur për gjatë kontrollëve, por në rrjetën e policisë kanë rënë 4 trafikantë droge. Postbloqet u rikthyen në akset e vendit deri në një kohë të papërcaktuar, nisur nga situata e rënduar kriminale ku në më pak se 72 orë në vend janë shënuar 4 viktima, atentate me tritol, grabitje dhe dhunimi një të moshuare.